para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ilnisa Agolli u bë e famshme akoma më shumë për publikun e gjerë për shkak të pjesëmarrjes së saj në shtëpinë më të famshme numër 3, donse prej vitesh është në ekran. Shtëpia më e famshme bëri figurë të imponueshme dhe shpesh shumë të kritikueshme. Pas hyrjes në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Ilnisës i dolën edhe shumë gjëra nga jeta e saj private që deri dje nuk i dinim. Siç mund ta shihni, ajo është dukur shumë ndryshe dikur kur ishte pa ndërhyrje në fytyrë. Ndonse këto foto kanë vite që janë publikuar në rrjet, vazhdojnë të qarkullojnë. Ju rëgëtojmë se Ilnisa është në një lidhje dashurie me Mrejton Mikiqin.